arrivo. Nu cod și ce nu să fie ce în oar, dar că dacă ați nu m-am pregătit, edhe m-am lărgut ca mes një. Andaj, shalca jo më kam betur që këto ti që kam betur të truaj të përku Ramazan, të japim maksimumin dhe me gjithë forcën që kemi që të kalojnë në njërën më të mirë bukur, të apërcilën këtë më safirë në njërën më të mirë bukur. Rëshumë me qëllime të këtë muaj të përku Ramazan, të ndëruar në gjithës është që një muaj i përkuar në Ramazanit, logaritër i e një muaj i pendimit, i rikëthimit të ka Allahu Subhanahu wa Taala. Gjë e më e keqe që mund ta gatos njeriu muslimanin është që me u dëshmu edhe me u shpresën, qoftë pjesërisht, qoftë në tërësi, në mëshirën e Allahut Azza wa Jalla dhe në falën e Allahut Subhanahu wa Taala. Andaj, kjo llogaritet arma më e fortë e shejtanit të mallkuar që ta demoralizoj njeriu, t'ia humb shpresën në faljen e madhe dhe mëshirën e madhe që e ka Allahu Subhanahu wa Taala. Andaj çdo mëkatar, po ata që kanë bërë mëkate, duhet ta dinë që pendimi duhet ta ndjekë ata gjatë jetës së tyre, gjatë rrugës. Pra mos të thonë që kam jam pendu fillim të Ramazanit dhe pastaj nuk kam nevojë të pendu në mes të kështu më radhë. Pra pendimi duhet të jetë i pandashëm me jetën edhe në gjendjen e muslimanit. Mu për këtë arsye dhe dietar e kanë cilësuar këtë muaj të bekuar Ramazan që është muaj i pendimit, muaj i kthyrjes tek Allahu Subhanahu wa Taala. Andaj ai cili s'ka agjëru, ai cili s'ka falë namaz, gjatë këtyre 14 natëve të tarawihit që kanë kaluar, e ka shansën sonë që të këtë natë të 15, gjysë Ramazani, t'i kthehet Allahu dhe t'ja jep pesë Allahu që komi u kthy sinqerisht nuk përsponte. Pendohet për kaluarën, pra do të ishim mikën të këtij muaji të kaluar Ramazan, mirë po të vërtetoj ozon që ditët që ka mbetë do na dhon maksimumin, saqë do na bëhet se vetëm që këtë maksimum që ja me gjenë edhe kompenzim për ato ditë e mbetura që nuk kam mujtë me jaqbu dhe nuk kam mujtë me i falë në me namaz. Adaj e thonë që në shërë e bon një thirje të përgjithshme në libën e ti, Kurani të zni. Thirje cilja përshin çdo kategori të njerëzve. Thirje cilja nuk bën për jashtim as një musliman, as një kërjes të kallot të Allahu Subhanahu wa Taala. Pendimi duhet jetë i përgjithshëm për çdo musliman. Mirë po duhet që kjo cilësi ta ndjekë muslimanin se të firmojnë këtë jetë. Andaj, Allahu Azza wa Jalla, kur e bën thirrjen për pendim, e bën këtë rast e bën thirrjen për ata që kanë mëkate. Disa raste tjera e bën thirrjen përgjithësi pa përjashtuar asnjë person. Allahu dhe Kur'an, "Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, la taqnatu min rahmatillah." إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Kjo është ajeti apo thirrja e parë e përgjithshme e Allahut Subhanuhu Teala drejtuar mëkatarëve. Të dëruar xhamat, Allahu këtë ajet pranon thotë: O ju që keni besuar, o ju robët e mi, që keni tepruar me mëkate, e keni arritur ku po ndoshta qiell me aq shumë mëkate. Mos e humbni shpresën dhe falin Allahu Azza wa Jalla. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Qasa Allahu i falë të gjitha gabimet. Innehu huwal ghafurur rahim. Veshë ndalën dhe meditonë në këtë thirrje që Allahu i drejton robërit e tij. Allahu ka thotë: Asrafu ala anfusihim. O ju robërit e mi që keni tepruar me mëkate. Shikoni të dëruar xhamat. Njerëzit në përgjithësi, raporti një një njëri i krijes krijes, një mëkat ose një gabim me mundë e ti, është ndjenje me të pamen të jetër. Edhe është ndjenje për të thire, mos me të thira zneve, me të me thonë të fila. Vesh në dalë dhe me të tonë, thirje në përgjithën që përgjithën Allah ose o gjenë, spari për thonë, o, jo, ju robële të mi të dashë. Kusht që kërë ata? Që kërë një pru me mëkat, o, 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 o. As më thëtë që, o ju njerës, o ju që një besu, pa thëtë, o ju robre të mitë të dashë, o ju që një shqytë më kate, o ju që një më kate, mu
mos e humbi shpresën në shpirtin e Allahut sa çdo falë ti. Nga sa Allahu i fal drejt në kokë, ajo është falësi kokë. Pastaj thirrja, e cila përfshin çdo kategori njerëzve. Hoç, profesor, çdo kënd që i thot vetë musliman, është ja e juhalladhina amanu tubu ila Allahi jami'a ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. O ju që keni besuar, pa përjashtim kategori njerëzve. Tubu ila Allahi jami'a. Pëndëllëni të ka Allahu që të gjithë, pa përjashtim. Lajnë e këmë të flihë, pëse o zëtë më pëndu të dhe, nga se të mamë mësi që pëndimi buazëve, edhe pasaj në shpëtu nga dhenimi Allahu subhanahu wa ta'ala. Këto ishë një dhyrje që Allahu e zëvëzhen në librin e të fizik, i apon gjithë atyre që jenë dërgu në nukate, thiri Allahu në ishte esencial për ata që e kanë të kru me gjinohë, kurse dhyrja dhyrë, për gjithë ata që person që e kanë dërgu vetën tyre, të më thonë për mëkate, mirë për komë si nuk janë të shumëta. Thirja Allahës, kanonë të ndërruar që nëtë shpesh njerëzë, janë në kutë të pejgamberit së Allahu alaihi wasallam, dhe i kanë thënë janë së Allah, më kam kulfat jetë për mëkate, më kam kalu shumë vite, krejtë zeza, asë ti vjetë se nuk parë. Më kanë kalu vite, si më falë, si më falë në masë. Më kanë kalu vite, ta në që jeti më bo, që ka në bo, që pa kuna jeme, së po mëjme pa dritë në syjë. Atër Allah vazë të rëgjët, i ashtë po dhe pregamin, së ozënët, prej që nëtë ka qeti, dhe i tha, ne bërë i bedi, enni, enë në vafurë, rrahim. O, Muhammed, ka uzojë të i rogë vetë mi, bo një me dhije, thëtë se më dhe jamë, aji që falë shumë më kaotë, Allah në këtë. Shumë gjënarë këmë për delume, që ashtuar shumë kemë gjënarë. E këmë të pru, e këtë pru që ashtuarë. A këmë për dojle? O, Allah e këmë për dojle. Dhe në momenti kur, vjenë agonia të tekës edhe i shëtë me rejket, dhe i që atër e këtë fatë me motorë. Dhe i që atër e këtë fatë me rapi shmonë. Po të kushtë të, mazë që ka shumë, mazë të apsirë, atër e pasë ka më përbetu, po bëjë halëra që nëmërë, po e shpërtoj një jetë në kokë së mërë mahalame, kur t'ja punë në akonime të tekjes, ta në mërë e pojnë mërë dhe në pëndin të ure. Mirë, kjo mërë e pasaj e s'jelë një pyqën vete dhe e pyësim atë që thotë kështu, kush për garanton ty që Allahu Gjeleshanu ka me të thonë në papatë, me thonë në zonë më falë. Po shumë në kërëzëm, karom e fëtje si është mëspiri, nuk ka pofë dhe një problem që është ka qenë indeksum, kur qonë në sabah njerëzit me thirë, ose me falë namazin, ose me ngrëmëshim, ose ka të putu fjerë, me fshyë shkotë të pokinjeri, ura të më të rrasë më qurë, kur shkotë me fshyë kaftin. A patë pak i me i thonë zotë, po zotë, një bedu, jo të patë pak. Pasaj, jemi të shpitarë të vdekjeve të pavrishme, që të këne qonë vdekje pare, kur do qonë të kush që vdekje, të këtë vdekje me vend ose pare. Nështë të më s'ka kështu. Fejda e gjëtë në mund, le e së të fërë në se atë në le e së të kërë. Tha të Allah e së gjëtë, kur tjene agonia vdekjes për plak i për klion për ato që në mërë më sëtore, tha kur tjene gjëtë në vdekje, s'ka të fëmë ropa, a s'parë, kur ju këmë sinë. Ka arë kura me ndekë edhe, që aty këmë ndekë. Ka arë kura më pasë edhe, qaj i sëve më ndekë, aty këmë ndekë. Kime shku, si ki pasë tonë, në shku mirë por, jenë se bebi, edhe pasaj vdes. I ki pasë përën e nuk nëse ki pasë saktën me tjekë, Allah aprish të onë, vetëm se më në realizu, më në realizu, caktimi Allah të sëgjë, përse ki pasë e për tjekë. Kjo është pra një gjahot, subhanu tali. Pra të arsyu e thëmë që Ramazani është me plët me i, është quaj të rruga, ulemaja nga tekstët profetike, si muaj i përdim, muaj i këthyrjes në nga Allah, subhanu tali. A da i shdo më këtor, o dhe shdo musliman, atër dhe t'i këtë e bërë
antrenor, ka thënë që këtë realizuar mendimin, i sinqer, i sigur, i pranuar të kamava së gjithë, ka regula edhe dispozita. Jo në po shumë qia të kanumën, edhe me thonë me një fjallë për dohë dhe kërë një mesej. Mirë po djetarë të kanë vendosë, që është regula se si moralizu pëndimi si qenë në Ramazan edhe është Ramazan. Regula i parë kanë thënë është, duhe që besimtari me qeni si qenë pëndimin e ti. Ti mund është me i thonë dikuj që u pëndohë, o që sa po, familjarë me i thonë që u pëndohë, mirë po në zemë të tonë me fëqevi që ka të tjetër. Në thonë realisht pëndimi tënë. Andaj, për të blesu këj pëndimi si qërë, duhe që pa tjetër besendarë musliman me poa sinceritet, me poa së për dime, pëndimi të ka poa së qërë. Kushti dytë që kanë cekë djetarë musliman është lërgimi nga poa të i tërseshëm. Pra, nëse e ki poa së një të kratë të vequnë të kanurë, që e ki poa më është të njështë, atër për të realizu pëndimi si qërë, duhe që nga i moment me i prentu Allahu që kësherëm që unë e që s'ku me vetëru me katin, por edhe se bebe që më kanë shti me ramë këtë më katë, unë e më lepë për këtë. Pa shembo, e ke pasë në një më katë shumë shumë mundë. Pa shembo, pëse për pijtje ka e kuhojtë. E ke pasë qëtë me ti shumë alkohë. Mirë po, kër i rëku tash, ki prentu zotën që s'ki me pijtje alkohë në kur, ki po tonë për Ramazan, tash dush me abohë një prentim tjetër. Qysh, me i prentu zotë që ku mu lakua dhe prej sebebeve që më shtim me rohën e karnat ka në pijë alkoholike. Cine sebebe? Po shemo, ki pijë alkohol mirë po e ki pas një rrëth, ki pas në qëqri, vetë, se ki qu alkohol e bodë se ki qu vetë, me po ki pas shkok së të kanë zinu, shkon më realizu, të arkimi tërsi që më gëmë pati, atër e ki obligim që të distancua që kanë nga qëqrija që qëtim me pijë alkohol nga qëqrija që jenë po sebebe që ti me qu kodë në markia më dhe vëpru të kodë e kjo. Andaj për po se lërgu është mënyrë të sishme nga vëkati, du është pa tjetë që më më lërgu edhe nga shëqyje që bëhen sebebe ti me vëpru atë për kodë. E tjetëra rëmës është keqarja për kodë që e kipu. Êshtë të vërtet që të kush një është këthy zotin, nuk do zotin një këthy. E ka vërtet një këthy ma së të tjetë të mirë po, të kaj në mund është me gjithë asë një sekund keqarje për kalumë në ti. Së asonë e mozës i ka falë, ati si intereson një që. Sa t'jo kënë të mërë, ku pisë një zërës. Së asonë, Ramazanën si ka gjëru, ati si edhe shërë jeqë, hishë nuk një keqarje. Pra, pejgamberi së rëzërë ka thënë në hadithën që rëzërë një Mahmedi, është hadithë zërë, keqarja është një lojë pëndimi. Pra, me dorë keqarje, për kalumë në tonë, për kuën që i kalu, bëgjës, në të dojë, jo në masë, jo e gjërim, qdo që shka ki po keqë, me ndi keqarje, edhe pëse i pendu, jo me shka të utarë më tonë, mirë po me ndi keqarje, o zotë, po të jetë marë, që më gjithon ka shumë pasurin, jetë, dhe që familje, e unë e si shaku për ka. Pra me pari për keqarje, njëju, zemën e ty, në ftyrën e ty që, jo më gjishmon shumë, o zotë, që e kompati kalu në keqe që utume edhe jo mirë. E katër është e koncepu lehoja dhe torët është dhe dëshmëria për posë një këfjua të më kohë të më burë. Me bo një erë, edhe mi mërëtu zotit, me fojnë e marë, me qudur, o zotit, dhe një sot, unë e më vepru këtë më gatë, se ku me cekë këtë më gatë, se ka shumë më kohë se me cekë në një më kitu kush e me pramë, pa dhe tëtë, po që më qiti muhe. A ne më smohar puna, e kjo meselë e atëre më kohën përgjësi. Dukush është vequ me të një mëkat edhe ka vendosë sinqeresht. Pajlo hajtë që, o Zotë, nga kjo moment, parëmtoj që nëse më fajnë mëkatin, unë në kurë së kësku një kry të mëkatën. E ka thonë djetore, nëse në këtë një, muslimoni është sinqer, edhe për në lejka mu një që të moment, më zmeroa qëtë mëkat, nëse vjenë në kumëna, pas një kuaj shumë shkurë, prap me rronat më katë, Allah u asë gjithë prap jetë. Pse? Po shkak se njeti ka qenë fillemi mirë, mirë po ndoshta, do pësia i manit edhe do pësia i hirë e ka vëpru pa, që në katë më katë në njerë. Pra, me nësi është me qenë me të shmërija, ka në vashme, pas ta jeta sjellë gjërë të ndryshme, situatë të ndryshme, në njerë pa të shirë, në njerë pa vedije me gjërë, një ju ka mësi prap me mësit, më katë që ka po të kërru. Me nësi është me bu njerë, me po të upe, edhe në fytë e ka vahu që në shërë mu, edhe mos me e vëpru, më katë me
me fjallë. Pastaj, e fundë, e para fundi që e ka cekë gjedore për i kushtë dhe pranimin pendimit, apo pendimit e sukseshëm është, pendimi kohën e saktuar. Pra më pendu kohën e duhet. Mos me prit kohën në orë agonia vdekjes, edhe me ripova me loqën, edhe me thonë tashkë me duhet. Sa të të shëfë ali tjetë, kur të shifë me loqën, tjerë që të rëfojnë familjarë, djarëti, qika, do shtë atë baba, djarëti desë, nuk i shohë me lejë. Mirë po hajë person që vërë në agonia vdekjes, i shëfë me lejë në të orë një amë shkëllit. Që atë e shëfë që për në me pas e me vdekje, e atë është thotë me ndonë, ja. Në shëfë po, ku o caktu me pendimi, për një ufi Allah së më në kërë. Allah që e shënë ka mëmë, Ali janë të nune i në të të tje u me lëri këtu, au jeti e rëbë duke, au jeti e babu dhe jeti robbi. Jo me jeti babu dhe jeti robbi këtë e janë fëu, nefësën imanu e nëmë të mëkun amnat një këmlu, au kësëve të iman e akhira. Kullin të dhe u dhina më të dhe u. Tëtë Allah së ojën, a thua Allah të njetë, që nuk po bënduan dhe të Allah që e shënë, që nuk po ju fejën Allah së më në të alë, po presin me një orë me lejke, e janë në shpirtin, edhe pastaj me i thonë pritme me loqe. Mos më mjetë një shpirtin se më duke, s'ka më me duke. A u jetë të bajë, a më në jetë robu. Ose Allah së dhe të bishenje tjera, që ata pastaj me thonë se, pëse nuk me duke, pëse nuk këtima me ka Allah së më gjë, thotë, jo më jetë i bau, a jetë robu, dhe a jemë thonë nëfëse një imanë, a jemë të nëse bom aki, Allah është edhe shëmë, me pru shenje t'ja vetit, edhe shenje qartë të besitit, nëse t'i kush pëndohet, atër pëndrimi ti si banë dobi, imani ti s'ka dobi, për shembo, nëse ndohet, në arshënje t'ja vetit shpejnë, nëse ndohet me linë, djelë, ka përëndimi, atër, kur kush mu si përnohet imani, kur kujt Allah s'ka përnohet pëndimi, kur kujt Allah s'ka përnohet besimi, nëse s'ka pasu marë. Se kjo është shenjë një modë e kiametit, edhe për të shumë i njëzët e kuptuar.